vetëm me qira, që më këshme se. Edhe, u grinën të dy, po pa ditëm neve se si unë si me gjithë gruas. Ne të dy, rrinin të dy këtu, këtë dy të këtu brenë. Kishin vite që jetosh e tu? I muj. I muj. Herëdhen, në një grinë dhe të vogël, a i soli e i. A zëllë ajo i ku në polici, dhe nëncoj, herët policia këtu. Tëra... Para katë... Ajo dhënua, shkojnë polici dhe nëncoj, po, kur u këthin do dhinjarja. Nuk e pam se qaj bori, se soli se që thori, se unë rilat dhe. Pra në momenti që ju konstatut, ajo doli gjallë nga këtu. Po, po. Nga shpia. Doli gjallë. Nuk ka marrë këtu, nuk ka qëlluar me të këtu. Dale. Pa, për këtë dhe vëzdit që dënënsoj në polici, këtë policia e mori, zëtëri. Masi u si, vazhdoj të jeton e mratu ajo? Ajo, iku që këtu nga shpia, dhe jeton dhe këtu. Pa, e, i lirovë unë i dhomë se e pashë për... Për në dhe me, fasë po këtu, këtu në Elbasë. Privat, për në shtetë? Privat. Po a i punonte? A i punonte në këto... Në këto dërgjatë glipësa ta, nuk e t'i ku punonte dhe i këtu. Shumë. Po i mujtë që e, i mujtë patit të nëte. Po herë t'i patit gjuar, t'i këziheshim, ose kishin konflikte? Nuk e dim për para. Këtu e ja, po më për para, a ne... Për në gjatë këti muaj, përveç këti episodit fundit, për shumë, kishin gjuar që kishin problem? Dhe përdojmë, episodit parë që vajtë një polici, mëri policia, kështë edhe nuk rrëdhë në brojtje, si shtë sështë ajo, edhe, ka që mëram, shpëllim këtu në balkon, gruja njen, kur doli e i në dera, doli në dera aty, dhe kështë përplas derën. Doli me vrap? Jo me vrap. Kështë përplas derën bram edhe njo gruja, e pa që i ku poshtë. Deri të të imon, vetëm tek. Se dhe jo vetëm që, se gocën dhe kishe të burri, se është... Aja ka qenë divorcuar? Po. Kishe një fëmi? E, si përfundim... Ne, majtë përhatë, së morëm lejtë. Ja, si përfundim, shqipim në nërka dhe dytë shkëm drita në ezër. Zbita po është gruja, e je kështë derën hapër. Edhe kjo, hapër. Tha që mu që për a i iku, tha po, dyrët janë hapër. Zbita po është, tolle këtu në cipë të ti, shëko, dërave, bërë e qikë të lullit të ti, ajo ishe kësheron për në shë gjakë dhe një, kështë amarur. Kjo, këtë dosë, në orë një pa dhjetë, ka dalë a i. Një për dhjetë ka dalë aji, kiku. Mëse lotë me lalë. Në së dhjimë në vetëm, e herë më sura brëma. Unë e dole këtu, përna sura. Ajo ishte shtrirë këtu. Me kurrisë në neve këtëj. Këtu ishte borë gjithë gjakë. Edhe të dhëmë të flinë të ajo, ishte borë me gjakë. A ishe e vetëm të pa vajzën, e? Pa vajzën. Vajza ka tre katër ditë që ka ikur te jati. Zakonisht e mbante ajo vajzën apo? E mbante ajo vajzën. Pra vajza jetonte me të dy. Vajza me të dy, dhe ai i divorcuar me dy fëmijë e mbante gruaja. Herdhi policia, ajo policia ne. E shikovi, herdhën ata të gjithë i pan duk ça gjithë ngjarjen këtu ç'a gjetën provat. I bën dokumentet. Ju thoni që ka ndodhur rreth orës 1, për sa sot keni qenë zgjuar, nuk keni qenë fare zgjuar madje. Shiko, ne ishim gjumë. Ai ishim gjumë. Ishim gjumë. Yeah.